Kalendari i javës së tretë të kampionatit të futbollit 5x5 që po zhvillohet në rajonin e Shkodrës me pjesëmarrjen e 8 ekipeve ka rezervuar ndeshjen më të rëndësishme, Air Albania përballë MFC Panthers, ekipe këto me futbollistë njohur në formacionet e tyre, të cilët janë edhe pretendentët kryesor për fitimin e trofeut. Emocionet e kësaj praktëndeshje i sjellin dy futbollistët kundërshtar, Saidi Guri dhe Albert Kaçi. Do të jetë një ndeshje e fortë, do ta quajmë si klasika ose derbi, sepse është një ekip edhe ekipi që kena përball, një ekip me lojtar siç janë edhe shokët tonë siç e njohim, një ekip shumë i mirë, por shpresojmë se edhe na, një ekip që nuk është shumë, domethënë, jo me emra po e çuj, por ka një herë nuk i dihet fiton edhe ai ekip që s'ka shumë emra mend. Patjetër, është edhe Teli, edhe Senat Moshi, edhe shoku jonë, edhe Ergi Axhani, edhe shumë shokë tjerë që na njihen, do të lozim, shpresoj që jena një ekip i kompletuar dhe besoj se do të bëjmë ndeshje edhe po këtë shtunë, po edhe në javën e vazhdim ndeshje të bukura. Pretendimi jon, përveç se do ta marrim këtë kampionat, pretendimi jon është për në Tiranë që vazhdojmë ecurinë muamaj. Vazhdojmë këtë ecurinë që kena, them se jena pretendent edhe në Tiranë që do të realizohet, jena pretendent po diskutueshëm në Tiranë.